Rikthehemi edhe një në studio të ndëruar shikues, do të flasim në vazhdim për simpoziumin ndërkombëtar të shkrimtarëve dhe të kritikëve, i cili si vjet është për herë të katërt, pra është edicioni i katërt i këtij simpoziumi dhe tema e këtij viti është terrori dhe terrorizmi. Sigurisht marr shkas edhe nga ato që po ndodhin në disa vende të botës dhe marr shkas nga kërcënimi shumë i madh me të cilin përballet njerëzimi sot nga terrori dhe terrorizmi përgjithsisht. Por për këtë temë nuk do të flasim ekspertët e sigurisë, por do të flasin artistët, shkrimtarët, poetët dhe sigurisht edhe ata e kanë një qasje shumë interesante rreth kësaj teme. Kam të ftuar dy mysafirë, është Alma Sahitaj, që është një nga organizatorët e këtij simpoziumi, mirëmëngjes, mirë se erdhe Alma. Dhe njëkohësisht do të na ndihmosh edhe me përkthimin apo jo. Me Daniel Lores, a e thash mirë? Lores. Okej, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Faleminderit. Edhe për e jush që jeni në studio, Daniel është poet apo jo? Që na vjen nga Franca dhe është këtu për herë të katërt që thashtu. Sa herë që është mbajtur simpoziumi, e kemi pasur këtu, duket se ka një përshtypje të mirë për simpoziumin edhe për vendin tonë apo jo? Se ne kanë ndihmuar edhe për çmimin Nobel për organizimin, që ka qenë shoku i Kosovës. Ne kemi nevojë shumë për miq, për shok të vendit tonë. Po flasim Alma pak për organizimin edhe po e them që është një temë interesante këtë vit që është zgjedhur terrori dhe terrorizmi dhe nuk është shumë e natyrshme mbase që të flasin artistët për këtë temë që është shumë e ndihshme, shumë e rrezikshme në të njëjtën kohë. Pse ju vendosët ta trajtoni këtë temë këtë vit? Jo, ti po të pyes Alma njerëz si organizatorë. Po, e kena vendosur se me çka ndodh tash si vjetë në përbotë, sidomos në Bruxelles, në Francë, pri vendit që jam në Bruxelles, ka pas shumë terrorizmi. E tash kena dashur me zhvillu këtë temën pak më shumë për kulturës që kanë mendim njerëz edhe me na dhon pak mundësi me ndryshu pak botën. Është interesant me fol sidomos në Kosovë për këtë temë. Dhe keni ftuar artistë nga shumë vende të botës apo jo? Po, pri Rusisë, pri Francës, pri Belgjikës, pri Spanjës, pri Maqedonisë, pri Shqipërisë. Kena plot jo, të Kosovës ka shumë sigurisht. Edhe Kosovës, duke pas parasysh që jemi vend një koqir i organizimit të këtij simpoziumi. E thash që mysafiri që e kemi në studio është për herë të katërt apo jo në simpozium, çdo herë ka ardhur edhe e kemi edhe këtë vit, por ka sjellë publikime të reja apo jo? Po. Gjatë në mes të simpoziumit të tretë dhe të katërt dhe kështu që ka një arsye shumë më tepër për të qenë në simpozium. Cili është mendimi i tij për këtë temë që është zgjedhur këtë vit? Daniel, donc, il te demande, il nous a fait un peu la présentation et il voudrait savoir pourquoi vous avez choisi ce thème, toi en tant que président de l'AICL d'ailleurs. C'est un choix courageux, parce qu'en Europe, en France, la question n'a pas encore été posée. Peut-être parce que la France est sous le traumatisme de Charlie Hebdo, du Bataclan, et c'est extraordinaire que le Kosovo organise. I vjen çudi që kena pas guxim me fol për këtë temë. Se për shembull në Francë, ku ka ndodhur në Bataclan, Charlie Hebdo është një magazina që ka pas eksplodim, edhe po thotë që kena pas guxim me trajtu këtë temë. Se është temë e rëndësishme tash për tash, po edhe Franca është alo i traumatizuar. E s'ka guxim me fol rreth temën. Çfarë do thoni ju në këtë temë? Qu'est-ce qu'on va développer maintenant nous sur le thème? Në simpozium e kam fjalën. Ça va être la façon dont les écrivains appréhendent le terrorisme. C'est-à-dire dans la littérature, ce n'est jamais de façon directe, mais de façon métaphorique. Et on va ainsi parler de Salman Rushdie, d'auteurs qui parlent du terrorisme par le biais, en quelque sorte. Është interesant me zhvillu këtë temën e shkrimtar kanë me thonë mendimet që e kanë rreth temën. Për shembull, edhe kena me fol për Salman Rushdie, që bashkë e njeh këtë temën, e kena si me zhvillu, kanë zhvillu mendimat rreth temën, edhe është mirë mas
kulturës me kalu se jo për shembull organizime policie ose eksistene se edhe ata kanë do përshtypje, do mendime, po edhe mund me na, ç'është me thonë, me na ndërgu mesazhe paqet më shumë se sa ndikim pozitive me kalu këtë fazën. Kështu që më mirë ti dëgjojmë artistët të flasin për terrorin e terrorizmin se sa ekspertët e sigurisë për shembull ose politikanët që atë punë bëjnë çdo ditë, sepse mesazhet janë më të mira, po kjo është ideja që po e thot Mysafiri. Po a janë më të ndihshëm artistët edhe karshi këtyre temave për shembull për të folur për tema të tilla të rënda që dikush edhe i ka përjetuar në lkurën e vet për shembull? Est-ce que parmi nous il y a quelqu'un qui a donc parmi les membres quelqu'un a vécu cette terreur et quels sont les avis? Parce que bon, toi qui es de France par exemple, tu as vécu ça de quelle manière? Bon, en tout cas, la terreur, le terrorisme vécu de près, ça va être représenté par une dame qui vient d'Israël et dont le mari très pro-palestinien a été tué par un kamikaze palestinien. Là, nous sommes dans quelque chose de très, très proche, dans le vif du sujet. Për shembull edhe kina pri do musafir që janë pri Izraelit. Kësaj radhe. E buri e një profesor që vjen pri Izraelit, i ka dek buri në sulm terrorizm. Po se ai ka qenë pro-palestinian, ati shka mendu për paqe rreth muslimane edhe Izraelit, po ka vdik një kamikaz që ka qenë. E do me thonë është, e ka mendimet shumë ofër rreth këtë temin, e vjen me na prezentu mendimet e saj. Si është bërë përzgjedhja e artistëve, njerëzve që do t'jenë në simpozium, Alba? Do më thonë, e kam fjalën këtyre artistëve që janë ndërkombëtar, që vinë nga vendet të ndryshme, ju thotë ka nga Rusia, Spanja, Franca, për shembull, Izraeli e vendet të ndryshme. Janë zgjedh artistë që kanë thënë ose kanë shkruar diçka ta zëmbrat temës apo si është bërë përzgjedhja? Daniel Owers është presidenti e ai me Reshat Sahitaj e bojnë organizimin edhe bisedojnë për rreth temin. Atëherë pyete cili ka qenë kriteri për t'i ftuar këtë artist? Toi en tant que président, donc quelle a été la motivation, le but d'inviter ces personnes-là précisément? Eh bien, c'est un accord avec Reshat Sahitaj. Beaucoup d'Européens ont été étonnés par le fait qu'on puisse choisir un sujet aussi sensible, et tout le monde a été reconnaissant. Et c'est finalement dans un petit pays qui a souffert que la question du terrorisme va être posée, alors que généralement ce n'est l'objet que de discussions politiques, alors que là, avec la littérature, on va beaucoup plus en profondeur. Po si thash, se Daniel Owers, bashkë me Reshat Sahitaj që organizon simpoziumin, e kanë vendosur këtë temin. Tani Danieli është president e një shkrimtar e profesor e botës. Edhe masi u vendos temi, plot asi shkrimtar që kanë dosh me dhonë mendimet e veta, kanë biseduar rreth temës e kanë ardhur shumë çudi që Kosova që është veni vogël, po që kina pas luftën që as 20 vjet, kina si guxim e fol rreth temit. Guxim që e tha dhe Mysafiri që nuk e kanë edhe shumë vende të tjera të zhvilluara si Franca, për shembull, që ende nuk ka folur. Sidomos rreth kulturës, se po bisedohet, po jo as mendime, se mesazhat për paqë, mendimet që janë nuk u zhvillu. E i kanë ardhur çudi si në Kosovë. E plot kanë shpreh
si me qenë në dëshirë nga dishmërim. Dëshirë, po. Po, që ndodhë me këto publikime, me referimet, referatet të ndryshme që i thojnë me fjallet të ndryshme të artistëve që janë këtu, e që do t'i thonë në simpozium? A do t'ketë një lloj publikimi? Est-ce qu'on a pensé à faire des publications autour de ce thème? Në mënyrë që këto të depërtojnë edhe shumë e larga, po të jetë një mesazh i mirë nga Kosova? Pour déporter le message plus hors des frontières du Kosovo. Bien sûr, nous avons le deuxième livre qui s'appelle Les eaux vives, non, l'autre. C'est la revue de l'association de la critique littéraire et le colloque sera publié dans cette revue. Si présidente e AICL, présidente e shkrimtare e botës, e kanë një magazin që është po. Edhe publikohet çdo muaj ndoket. Edhe çka kena me bisedu rreth temit, këto 5 ditat, kena me publiku në gazetën. Shumë mirë. A është një mesazh i mirë që shkon nga Kosova në botë, edhe në këtë rast kur flitet për një temë të rëndë, ndjeshme? Est-ce que c'est une bonne chose? Tu penses qu'on publie ça, que le message soit lancé d'un petit pays comme le Kosovo? Bien sûr, c'est ça qui est tout à fait extraordinaire. Et je dois dire que l'Association internationale de la critique littéraire a une affection particulière pour le Kosovo, puisque nous avons soutenu beaucoup la candidature de M. Recep Çosia pour le prix Nobel et de M. Demaci pour le prix Nobel de la paix. Et je pense qu'un jour, ils auront le prix Nobel. Po thotë jo shumë ide e mirë, se dhe kanë një sentiment shumë jashtëzakon për Kosovën. E dojnë, si me thonë, vani vogël që ka pas shumë dhimbje edhe mund me qenë një mesazh shumë të mirë pri Kosovës për botën. Që thonin ata kolegë tuaj që jetojnë në Francë, në Spanjë, në Izrael, në Rusi, kudo që i keni ftu, kur i thonit që po organizohet një simpozium me një temë tillë në Kosovë, që thonin? Cila ishte përshtypja e parë? Quelle était la première impression donc, quand tu as parlé de ce thème aux autres membres de l'AICL, les écrivains, comment ont-ils reçu, appréhendé le thème? La plupart ont été très, très étonnés, disant ça va être très difficile à traiter, parce que les écrivains évitent un peu de parler de ça, c'est encore trop fort et trop... Et en même temps, ça a été la reconnaissance du courage de M. Recep Saïtaj d'oser prendre un thème comme celui-là, qui est un thème brûlant. Janë çudit, befasu se jashtë botës nuk kanë alo guxim me fol rreth këtë temin. Se është alo temi nxehtë që asi kanë alo mendima të forta, sidomos në Francë edhe në Belgjikë, vena që janë më shumë sulmu, nuk kanë guxim. Edhe i kanë ardhur, janë befasu, edhe i kanë ardhur mirë se një vend e vogël si Kosova guxon me trajtu këtë temin. E tani me eksportu temin rreth magazinë nëpër botë. I kanë ardhur mirë se ata kanë shef me tregu mendimet, si autor, si shkrimtar, po alo nuk kanë atë guximin. Alo janë si befasu për çka kanë ndodhur. Sa gjatë simpoziumi, Alma? 5 ditë. 5 ditë. Duke nisur nga sot, vetëm pas pak bëhet hapja soleil. Po, hapja soleil bëhet në ora 10 në Swiss Diamond Hotel. Edhe 5 ditë do t'jeni aty? Po, 5 ditë. Me kumtesa edhe referenca. Nesër në bibliotekë ndërkombëtare në ora 7, po. Diçka të fundit për mysafirin, ky është një libër që është edhe në gjuhën shqipe, apo jo, Zemër Nate është përkthimi në shqip i këtij libri, është botuar këto ditë apo jo? Nuk e di kur, po do të promovohet pastaj brenda gjatë simpoziumit. Po më bëri përshtypje që ka diçka edhe për Prishtinën, më duket brenda, apo jo? Po. Ju ka inspiruar Prishtina pak për të shkruar, ta zënë qoftë një poezi?
Donc maintenant, on parle du bouquin Oui, bien sûr. et il demande s'il y a quelque chose à propos de Pristina. Donc comme le livre a été publié ces jours-ci et sera présenté au colloque. Il a plusieurs aspects avec présence de Pristina. Il y a un poème sur Pristina. Il y a la préface de M. Recep Chosia qui analyse justement mon approche de Pristina, qui n'est pas une approche touristique, mais une approche de la souffrance de ce pays. Tout comme ce recueil est un recueil de souffrance amoureuse qui rejoint, métaphoriquement, comme dans la littérature, la souffrance de ce pays qui renaît, comme dans le recueil. Është rreth temën e Kosovës, e Prishtinës, me mendimin e Recep Çosja, prefasë. Një analizë që ka Po, bërë. një analizë që ka bërë Çosja. Edhe është një poem shumë e mirë, po nuk trajtohet si një turist që vjen, po është e analizon dhimbjen që ka pas Kosova e që ka mujt mu zhvillu ka shpejt mas luftës. Shumë faleminderit që ishte në studion e programit të mëngjesit, kaq kishim kohë për ta zhvilluar këtë intervistë, sigurisht ishte shumë interesante gjithçka. Faleminderit shumë për ftesën. Merci. Merci. Të nderuar shikues, përmbyllim këtu me këtë pjesë, shkëputemi tani nga studio e programit të mëngjesit, është koha për ndjekur edicionin e tretë të lajmeve për ditën e sotme.